Tonelata të tëra me grur të shër dhe elbt kanë mbetur të makazinuara në fshatin Topoj në Fier, aty ku fermeri Milisako, një ndër më të mëdhenjt në këtë zonë, ka treguar se çmimi me cilët kërkohet nga tregtarët drithi aktualisht shumë i ulët. Deri në këtë kohë nuk kemi shitur asnjë gjë. Një tregtar për mirësjellje apo për gjynallak, më tha, më të vitë, amarë të grujë tata me 25 taj, kur ne kostë në kavajt me 35. Mos o zotë. Që ta qoni? Se di, kemi gritë do të përpjet, edhe që dhja me madhe e se nafta vjen dhe ngrijet, plerat ngrijen, kur se prodhime tona, zero. Gruri kanë mbetur pa ushitur, ndërkohë që fermerët kanë shpenzuar shumë, madje nuk ja vlen që ta shesin nën kosto atë. Është jo humbje, po super humbje, se neve kosto në kavajt 37. Për çfarë punohet? Ai ke mundësi që ta mbash grurin deri vitin tjetër sa ti prodhi njëri. Është e vështirë, në qoftë se jo dorë, po një gishtë veri që verria ne zgjidhemi. Është në momente shumë të vështira, është në momente shumë të keqe. Milisako është një ndër fermerët që i është djegur një sipërfaqe konsiderueshme me grur, ndërsa ka kërkuar shpeshherë mbështetje për të subvencionuar sipërfaqen e djegur, mbështetje e cila deri më sot nuk ka ardhur. Ajo që një humje madhe, unë në ruajta gjithë grurin që kisha farë të re, që kisha për të ripërtritu grurin e vitit arshëm, e doq, aksidentalisht, erdi policia që e verifikoj, po një gjemë bënë që di, si nuk erdi një deputet, si nuk u shqesua që ministrija, 16 hektarë grurë të dike një fermeri, nuk është shumë e vogël, është shumë e jashtëzakonshme për një fermer normal. Më vjen që di me deputetin e zonës tonë. I kemi dhënë vota të pafundme. Mirë, po kur ka gëzime i vemi ne, kur kemi hidhërim ne, nuk me thotë njëri gje. Në fshatin Shën Pjetër, në njësin e Topojës në Fier, një pjesë e mirë e fermerve nuk kanë arritur dot ta shesin grurin. Aktualisht, Sako ka të makazinuar 100 ton grur, 120 ton tërshër dhe më shumë se 150 ton me elb, ndërsa nuk ka shpresa që ta shesi atë.